Edhe sot jemi gjithë, gjithë muslimanët kudo që janë në botë, sot bëhet një gjë e madhe që fillojnë ibadetet, adhurimet e mëdha. Që do thotë që duke hyrë 10 netë që fundit, ose netët e fundit Ramazanit, ka disa gjëra shumë të dobishme dhe shumë të mira. Shumë njerëz pyesin edhe thonë pse nga 12 muaj Ramazani e ka këtë vlerë të veçantë. Se gjithë muajt e Zotit janë. Gjithë javët janë të mallit të Zotit. Edhe gjithë ditët janë të Zotit. Pse Ramazani në veçanti vlerësohet kaq shumë edhe ka këtë vlerë? Në mos ndoshta Zoti i dalloi muajt? Mos ndoshta Zoti do ka disa muaj dhe nuk i do ka muajt e tjerë? Edhe ka njerëz që e bëjnë pyetje shumë, nga njerëzit e bëjnë këtë pyetje, edhe thonë, pse muaj Ramazanit është me kaq shumë mirësi. Tani gjëja më e bukur që është për këtë është sepse thot shehru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Thot muaj Ramazanit dallohet nga muajt e tjerë, vëllezër motrat nderuara, sepse ka zbrit në të Kurani famlart. Prandaj po ta shikosh kur futen besimtarët dhe besimtarët, muslimanët dhe muslimanët futen në Ramazan ndryshojnë, sepse Zoti e ka beku për Kuranit famlart. Me drejt ato që nuk e kuptojnë Ramazanin do thot, pse ju i ndryshoni, apo e vlerësoni një muaj më shumë se muajt e tjerë. Sepse Zoti gjithësisë e vlerësoi ai dhe jo ne, në të ka zbrit Kurani famlart. Tani vlezër dhe motrë nderuara që na ndiqni, edhe vlezërit që po bisedojmë këtu, lind pyetja në qoftë se muaj në cilin zbriti Kurani famlart. E pas ka një vlerë kaq të madhe, po nato që zbritin të. Se tani gradualisht po dalim nga vlera e muajit në vlerën e natës. Nga vlera e përgjithshme në vlerën e jashtëzakonshme. Se ka një pyetje tjetër që shtrohet dhe thonë po pse 10 netë në fundit ju jeni më të dhënë. Pejgamberi vet alayhis salam thot bashortja e tij prekupoj dhe angazhoj në adhurim në 10 netët e fundit, si nuk angazhoj në 20 ditët e tjera. Pse? Se feja islame, po su kuptua me logike dhe po nuk ju shpjegun urësit që ka, nuk kuptohet pastaj. Dhe do kthehet në dogëm dhe nuk do të ndjeja të shpirti. Dhe do t'i bëjmë ne veprat tona në mënyrë robotike, falje, agjërimi, leximin e Kuranit, veprat e mira, por nuk do t'a kuptojmë pse. 10 netët e fundit, pejgamberi alayhis salam, në Ramazan bënte itikaf. Itikaf do thot futesh në xhami dhe të rish 10 ditë, vetëm të adhurosh Zotin, vetëm të falesh, vetëm të jesh me agjërim, të lexosh Kur'an, të përmendesh Zotin e mëran. Kur hyri 10 netët edhe 10 ditët e para të Ramazanit, i vjen vetë Xhebrail Emini. Tha Muhammed, nuk e ke natën e Kadrit në të 10 ditë. E profeti doli nga itikafi, nga qëndrimi në xhami. Mbasi mbaroi 10 ditë sipas, u fut prap në itikaf. Erdi përsëri Xhebrail Emini, i tha Muhammed, nuk e ke natën e Kadrit edhe në këto 10 net. Dhe profeti doli nga itikafi, pra qëndrimi 10 ditë në xhami. Dhe u fut në 10 netët e fundit Ramazanit. Ton net që ne jemi fut sot është nata 21 e muajit Ramazanit. Dhe i vjen Xhebrail Emini dhe i thot Muhammed, natën e Kadrit që po e kërkon ai shumë dhe Zoti e ka bekuar shumë e ke në 10 netët e fundit Ramazanit. Dhe sot është nata e 21, lezër motrat ndëruare që në ndisni. Ne e kërkojmë natën e Kadrit për shkak begative, të mirësive, të jashtë zakonshme që i ka ajo. Por në fakt, ajo është nata në cilën nuk është natë që Zoti mendoj edhe dëshiroj që t'i japi famë. Ka një qëllim madhor. Në atë natë ka zbritur Kurani famlart. Çfarë është Kurani famlart? Kurani famlart është ajka e komunikimit edhe e shpjegimit kush është Zoti dhe çfarë roli kemi ne njerëzit në tokë. Nuk ka gjë më të vështirë se sa Kurani famlart, sepse është lidhja midis sundjusit madh gjithësisë edhe njerëzimit. Mbas Isait apo Jezusit 600 vjet kishte shkëputje i madh i Zot me njerëzit, sepse ajo që erdhi Jezusi dhe Isai kishte filluar të pluroset. Dhe i madhi Zot dëshiroi nga mëshira e tij, pa nuk ka jetë pa të madhin Zot atij që dhuroi jetën. Dhe ai dëshiroi që të lidhet prapë me njerëzit fuqishëm,
Dhe si që ishte lidhë për pare në përmjet pejgamberve, në përmjet librave të shenjtë, dëshiroj prapë. Dhe natë në cilën I madhi Zot zbriti Kuranin, kjo është nata Kadrit. Pra nata e Kadrit e ka vlerën se ka zbrit Kurani famë lartë. Edhe me ne këtu është Abduj, I cili do të na e këndoj surën Kadr, surja e madhnushme në cilën ka vlerat tjerë zakonqë. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِنْ أَلْفِ شَهْرٍ تَنَزَّلُ الْمَلَائِكَةُ وَالرُّوحُ فِيهَا بِإِذْنِ رَبِّهِمْ مِنْ كُلِّ أَمْرٍ سَلَامٌ هِيَ حَتَّى مَطْلَعِ الْفَجْرِ Ka një pytje prap që shtrohet. Kjo ishte suretul Kadr në ezbritëm atë natën e Kadrit, shtë mësoj se që është nata e Kadrit. Nata e Kadrit është më e vlefshme se njëmi muaj. Në atë natë zbret Gjebraili dhe engjit më shumicë. Dhe e natë është totalisht paqë. Tani, ka një shpjegim që duhet bërë. Pysi një pjesë e njerëzve abdu që thojnë, Firdeus, thojnë, po mirë, tani, ne e dim që Kurani zbriti për 23 vjetë. Ju thoni që zbriti për 9. E disa njerëz, ndoshta, nuk e kanë kuptuar, se si pas historisë pasër islame, Kurani famlart I zbriti pejgamberit Muhammed për 23 vjetë. Tani ne themi inna anzalnahu fi lailatil qadr, që e këndoi Abduj. Ne e zbritëm atë në natën e Kadrit, po tani ka zbrit për 23 vjet apo në një natë. Dhe shpjegimi është shumë I qartë. Nga I madhi Zoti, qofshim atij fal, zbriti në qiellin e dynjas në këtë botë në natën e Kadrit. Pastaj I ka zbrit kur pejgamberi Muhammed u bë pejgamber, I ka zbrit ky Kur'an që zbriti natë në mënyrë graduale për 23 vjet. Sepse Kurani duke qenë jetë, erdhi duke u përshtat jetës njerëzore dhe në pa diskutim pejgamberit edhe shokëve të tij. Pra, ju begatoft I madhi Zot mos harroni kur që Zoti e zbriti këtë, kjo është thelbi, se mund të rishin natë, mund të bësh adhurim, po nëse se kupton çfarë mesazhi ka ajo natë, apo ai muaj, ne do marrim Ramazani dhe është gjinav I madh. Të kthehemi prapë sikur vetëm në Ramazan është Zoti dhe nuk është jashtë Ramazanit. Për këtë arsye, çdo gjë dhe muaj Ramazanit, edhe nata e Kadrit, e kanë marrë vlerën vetëm prej Kuranit famlart. Çfarë është Kurani famlart? Shtrohet pyetja, çfarë, kush është thelbi? Libri që e bën njeriu drejt. Libri që e bën njeriu të pastër. Libri që e bën njeriu bujar. Libri që e bën njeriu bamirës. Libri që thret më të madhe, që babai dhe nëna janë si dielli dhe hëna. Libri që thret më të madhe, të respektosh familjen, të sjellësh në të lumturi. Kurani do të thotë ti edukosh fëmijët me dituri dhe me moral. Kurani do të thotë që ti jesh I mirë me njerëzit. Kurani do të thotë që ti japësh për shoqërinë ku jeton lumturi dhe mos ti hidhrosh ato. Kurani do të thotë që të rrezatoj prej teje një jetë e qetë dhe e paqshme dhe këtë paqe ta shpërndash në shoqërinë ku jeton. Kurani nuk është se zbriti me inat u boi mrekulli, ishte I shkop magjik dhe mbaroi. Kurani do të thotë që ti të jetosh në nivelin më të lartë jetësor dhe këtë ta transmetosh ke shoqëria në cilën ti je. Se mund ta mbajmë Ramazanin, Abdu Firdeus, mund na duket vetja devocion, se agjërum dhe ishim larg ushimit edhe pijes. Mundet të falim diçka nga këto net, po pastaj mbaron Ramazani dhe ne nuk e kemi strukturën morale, intelektuale, të dijes, të kuptimit edhe mbas Ramazanit. Prandaj Kurani është gjithmonë. Ramazani është vetëm një muaj. Ishte, dhe me këte do të mbyll, ishte një baba dhe kishte I vajzë. Edhe kishte shumë dashuri për të, për vajzën, edhe ishte gjelozë. Ndodhë ke prindrit që vajzën du të mbajnë për vete, se mendimi që kur martohet, po më largohet nga dashuria vjen kjo. Dhe vinin për ta kërku, dhe ky nuk ja jepte vajzën. I thoshte jo, dhe nxirrte një sebeb.
thoshten, ja jap vajzën time, vetëm ati që ka gjithë botën dhe gjithë pasurit e botës në dorë. Edhe shkon një djalë shumë I mirë, e cili e kështë pëlqyer vajzën, I kështë pëlqyer sjellin e saj, moralin e saj, edhe pamjen e saj, edhe ajo kishte simpati. Edhe I shkon, edhe takon prindrit dhe takon babain, I thot, do kisha shumë dëshirë që të kaloj jetën bashkë me vajzën tënde në emrin e të madhit Zot. Po ky baba ishte besimtar I mirë. Edhe ky I thot, nuk e merr dot vajzën time ti sepse kushti është ta ketë gjithë botën edhe gjithë pasuritë e saj ai person. Edhe ky u kthye dhe e kuptoi që ai nuk donte më ia dhon, sepse kush I ka pasuritë gjitha? Pasuritë janë ndarën te botë, Zoti ja ka ndarë me risk atyre që dëshiron. Shkon pastaj ke I dietar. Ke njëri I dishëm. Dhe I thot, o filan, dietar, thot, desha të ndërtoj një familje me besimin e madhi Zot. Ja kërkova babait vajzës dhe I thash që a është e mundshme që të krijohet kjo hapësirë që unë martohem me vajzën tënde dhe ai më tha që vetëm nëse e ke gjithë botën në dorë dhe pasuritë e saj vetëm atëherë e merr vajzën time për bashorte. Edhe unë tha, mbeta, çfarë ti thoja? U mendua I dietar dhe tha, kush është pasuria kësaj bote? Kush është vlera kësaj bote? Kujt Zoti I gjithësisë I ka dhënë vlerë, ai ka kriju të gjitha. Dhe ai ka zbritur të gjitha, po I ka tregu vlera të tyre. Tha, hajde se ta kam gjetë zgjidhjen. U duke pas zgjidhshme dhe nuk e kishin zgjidhë tjerët. Tha, merre dhe I dha vetëm një libër. Ja bëri të bukur, ja palosi, edhe I tha, shko edhe thuaj, babajt asaj vajze, që unë kam ardhur me pasuritë e kësaj bote, po jo vetëm. Unë kam ardhur me pasuritë e kësaj bote dhe me pasuritë e botës tjetër. Kur e pa babai, pasuria e botës duket shumë e madhe, dhe ajo ishte vetëm një libër. Edhe e hapi e subhanallahu alazim, që pa avlu Kur'anin fanlar. E mori e ju mbushën sytë me lotë, kuptohet u emocionu sepse ishte besimtar shumë I mirë. Edhe e pa e hapi, edhe tha simthe, Tha të thashë që s'kam sjell ashtu si që kërkoj e ti vetëm pasuritë dhe mirësitë e jash zakonshme të saj bote. Ky libër përmban edhe fitimin e përjetësisë dhe gjenetit në botën tjetër në qofë se këte pasurit e ke njëtën tënde. Halal tha I ke vajzë. Se pashat madhin zot, ke sjell atë që I përfshin gjitha mirësitë e kësaj bote dhe I përfshin gjitha mirësitë e botës tjetër. Ky është Kurani famlar. Lezër motra të nderuara që në ndishtni, Kjo e bëri të famshëm Ramazanin, Kurani famlar, dhe ky libër madhështor e bëri të famshëm natën e Kadrit. Inshallah doni madhi Zot, I qofshim atij fal, që natën e Kadrit ta arrim dhe këtë vit, është dhuratë e madhe që shumë njerëz edhe ndrun jetë. Edhe korona bëri të vetën, edhe gjithu testum me jetën. Po I madhi Zot dhe ai e din pse, neva akoma jemi në këtë botë dhe e kemi duke e kaluar dhe këtë Ramazan. Edhe ato që s'ka na gjyru, Le ti fillojnë të 10 net, e ti plotësojnë tjera gjatë vitit. Mos ta humbim natën e Kadrit, sepse pejgamberi a.s. ka thonë, kush e humbat e humbi mirësin. Se nata Kadrit vlerësohet sa 1000 muaj, çdo vepër natë natë, imagjino, I qofshim falë të madhit Zot, do dalim para Zotit edhe kam frikë shumë, se në vëndet që jetojmë shumica, do dalin më shumë veprat këqija, se sa veprat mira, dhe ai që del me më shumë këqija, se të mira do dënohet. Kjo është sancionuar qartë në Kur'an. Kam shumë shpresë që ato të cilët e kanë arritur natën e Kadrit dhe I kanë dhënë hakun që meriton ajo natë, kur të vinë sevapet dhe shpërblimet e natës Kadrit, ato që janë veprat këqija do ngelin pak dhe me miliona e me miliarda njerëz për natës Kadrit inshallah do ta fitojnë xhenetin e lartë. Kë I sinqertë I madh me pejgamberët me njerëzit e devotshëm edhe afër krijuesit madh gjithësis. Por, ka thonë profeti, kush e humb natën e Kadrit është I humbur për shkak se natë përcaktohen veprat për një vit. Nëse I madhi Zot nuk shikon natë me ti përcaktuar të mira, ka mundësi që të dënohesh. Ka mundësi që ai vit të të bëhet jo I lumtur, ka mundësi ai vit mos të ketë risk, ka mundësi ai vit mos të ketë begatitë e veta. Dhe Abdua dhe Firdeus ka mundësi që të humim nga mirësitë e jashtëzakonshme se jemi në formë kafje këtu po thash, duke biseduar se kishin interes dhe Abdui Edhe Firdeusi kishin dëshirë me të gjuti shkapur natën e Kadrit e për 10 netët e fundit. Edhe do donim gjithve që në ndjekin të jepshim nga I hurm, po është e pa mundur sepse jemi virtualisht
Edhe nuk shpërndajmë dot hurma, sepse dëshira është e madhe dhe njeti është i madhe. Inshallah Zoti na fal kusuret. Inshallah i madhi Zot na bën nga banorët e xhenetit. Lusim të madhin Zot në i bekoj prindrit tan. Lusim të madhin Zot në i bekatoj familjet tona. Lusim Zotin e gjithësisë t'i arsimoj trind edhe treja tona dhe t'i bekatoj dhe t'i bëj të moralshëm. Lusim lusin e madh gjithësisë në këtë natë Ramazani të 21 që shpresohet shumë të jetë nga netët shumë të bekuara dhe me shpërblim, që i madhi Zot na i risi fëmijët tan. Na i bëj hafiz Kur'anit famlart, na i bëj shkencëtar, na i bëj dietar, na i ruaj nga çdo e keqe. Lut Zotin që t'i ruaj gjithë fëmijët e shqiptarëve dhe të muslimanëve, të besimtarëve për shkak se edhe fëmijët janë në një sfidë madhe. Lut Zotin e gjithësisë sepse vëllezër motra nderuara Abdu edhe Firdeus një ditë të gjithë do të udhtojmë. Ne në këtë botë jemi me qira. Pra jemi për i far kohë dhe duhet më udhëtu ke i madhi Zot. Por lusim Zotin që t'i japim shahadet. Fjalët e fundit janë la ilahe illallah. Dhe në ato çaste që shpirti po del nga trupi, Zoti gjithësisht jet i kënaqshëm. Lut Zotin e madhërisëm edhe ai përgjigjet gjithmonë, po në veçantë në Ramazan, na bëj neve nga ato që kur dalim ditën e gjykimit, jo të dënohemi, po të na mëshirojë, të na fali dhe të takohemi me pejgamberët, të takohemi me dietarët, të takohemi me punëmirët, të takohemi me dëshmorët e të takohemi me të sinqertit. Na veçoj i madhi Zot për shkak se kemi treguar këtë botë që jemi të mirë, na bashkoj atje me të mirë. Lut Zotin e madhërisëm që t'i hapi për ne dyert e xhennetit përjetshëm. Vëllezër motra nderuara, Abdu, Firdeus, i madhi Zot ka përgatitur xhennetin ku do të ketë jetë dhe s'ka vdekje. Ka përgatitur xhennetin ku ka shëndet dhe s'ka smundje. Ka përgatitur xhennetin ku ka rini dhe nuk është më pjesë e saj pleqëria. Është një vend që i madhi Zot mas testimit sa i bote do t'japi lumturi, edhe aty mërzitja dhe hidrimi nuk janë më pjesë e saj. Imaginoni sa i mirë është Zot i joni dashur dhe i ka premtuar këto për njerëzit e ti të mirë. Edhe e mirë që bëjmë përveç që e fitojmë gjennetin, në nderon dhe në mban faqen e bardhë edhe në këtë botë. Kështu që i Zot i gjithësisë në i hapë neve gjennetet e Firdeusit, gjenneti më i lartë dhe jetë gjenneti Firdeus. Si për saj s'ka më gjennet, por sa janë gjennetet që rrjedhin tjerat, po ajo është më i lartë. Inshallah i madhi Zot në këtë natë Ramazani na e pranon dhe na bën neve nga banorët e xhenetit Firdaus. Vëllezër motra nderuara, i pjesë e njerëzve që kanë bërë krime, kanë bërë mëkate të tmerrshme në tokë, të marrin dënimin dhe burgun si në këtë botë kur bën një vepër penale. Lut Zotin mos na bëj neve prej tyre. Lut Zotin që të jetojmë çdo ditë në Ramazan dhe jashtë saj dhe mos bëjmë padrejti. Që të bëhet sebeb pastaj që i madhi Zot hidhrohet edhe me drejtsinë e tij na japi llogarinë e cila na dënon. Lut Zotin që sot deri mëngjes bëjmë ibadet. Lut Zotin e madh që të jemi nga ato të cilët jemi të sinqertë dhe Zoti na i pranon veprat dhe lut sundjuesin e madh suprem të këtij universi na bëj nga ato të cilët bëjnë vepra të mira, besojnë shumë Zotin edhe ato kusure që i kemi, inshallah i madhi Zot na i fal. Na falt kusuret neve, familjes tonë dhe gjithë umetit pejgamberit Muhammed alayhi salam. Ne inshallah do vazhdojmë edhe pak me makiato, me urma, me çunat. Juve Zoti ju begatoft e mos na harroni vëllezër motra nderuara me dua edhe me lutje. Selam aleikum.